Ka nisur edhe në Fier aplikimi i fermerëve për skemën ndihmëse në bujqësi dhe blegtori për vitin 2025. Pranë ekstensionit të bujqësisë në Fier, fermerët janë paraqitur për të marrë informacionin e duhur dhe për të aplikuar online për këtë skem. Ata kanë pohuar se ndryshe nga vitet e mëparshme, ka një shtesë në dokumentacion, duke u vështirësuar aplikimin. Në fshati Metaj i Libofshës. Kam aplikuar vit për vit, kurse si vjet na kërkojnë gjëra të reja. Përderisa u ka paguar taksën e tokës. Për çfarë kërkon plan vendosjen me ti? A është taksa e prona ime që kam paguar? Nëse s'ka paguar taks, aty të madh shteti. Jo, unë paguaj taksën, hajde bëj dhe plan vendosjen, hajde bëj dhe hartën, hajde bëj ku ke marr pleun. Unë mbjell misër për bukë. Kam pasur 30 lopë. Edhe misën e bukës e prodhoj me ple organik, se kam pasur blegtorin, e kam bërë tokën të tillë. Ti më thua mo ku me ple unë sot. Ne su po punoj me njerëz anormal në Shqipëri. Unë aplikojnë për para natë, i thoshim më përpara ne, për tani nuk japi natë, japi lek. Kjo është e vërteta. Jo, gjithmonë kam qenë në rregull. Në taksa, me të tëra detyrimet që ka thënë shteti, gjithmonë ka përfituar. Hajsa i ka të konë. Pra ndryshe nga herët e mëparshme kërkojnë shtesë dokumentacioni këtë? Kërkojnë shtesë dokumentacioni. Tani, shtesën unë habitem pse kërkon kur unë jam taksa pagues. Shko verifiko. Ka paguar taksa vit për vit? Në qoftë se ka bler një vit pa paguar taksën, je debitor, nuk fiton. Ka paguar taksë, urdhon në shërbe. Ujë vaditje s'mbie për të vaditur. Dhe këte më thua, bjeri këtu. Aplikimi bëhet online, është i vështirë për ju? Për moshën tonë ne gjejmë rrugë për të aplikuar, se kemi fëmijë, kemi njerëz, që na i bëj tjerë për moshën që kemi, se unë jam 72 vjeç. Edhe ata e kam ekonomi ndihmëse. Për aplikimin na, po vjet ne nuk kanë qenë këto rregulla. Si vjet janë të tjera, thotë bëj skicën e tokës ku e ke, unë që ka tokës e kam marrë. Se do leka toka, ne vajkma, ne është një pension marrë. Herët e kaluara keni aplikuar? Një vit vetëm, vitin i kaloj, si vjet jo. Ashtë dojtë të komuna thonë, ta shkohë se arroba. Për çfarë do të aplikoni? Për naftën. Kështu jam zgjidh dot më ati, po më merr këtu më ati po hem, zgjidh dot me këtë. Ja aplikojmë, si vjet kanë thënë se rregullat e regjit thonë të bëhet me hipotekë ajo vendi stallës. Në të thënë është tani, nuk e di. Unë tani e kam tapi. A urdi do dalim më përpara që ne t'i bëjmë ato të përgatitim. Sot ç'o përgatitet t'i bëjmë ti hipotekën ose? Është era e parë që aplikoni? Jo, e kam herën e tretë që aplikojmë për gjë. Dhe ju keni aplikuar në bazë të dokumentacionit që është kërkuar herë të mëparshme? Në mëparshme. Kurse si vjet se ata Troskovec na shpjegon bashkia, aty thotë që do bëhet duhet me hipotekë. Tash që unë ta hipotekojnë atë kur do të hipotekojnë? Se atë pengoj që ju të shumë fitoni. Pengohemi në të bëjmë me hipotekë, po që s'është me tapi unë vazhdoj punën, siç ka qenë para. Ndërkohë këtë mbështetje fermerët e konsiderojnë të pamjaftueshme, ndërsa apelojnë për vëmendje të shtuar nga institucionet përkatëse për ta sektori etik të cilit po mbijetojnë me vështirësi. Për bakti, për na kam 130 koglan, do aplikoj. 12.000 lekë kemi marrë për dele. Është mjaftueshëm? Është ato i shikon shteti qeveria s'dim gjene. Është hera e parë që aplikoni? Jo. Keni përfituar herë tjetër? Po. A vjen ndihmë subvencione? Vin deri diku vin. Do donit më shumë? Më shumë po s'bëhet me mira po. Kur bëhet me mira shojnë. Herë parë. Era këtu më honi dokumenti që merren komoda dhe do vinë nesër. Nuk ishte informuar për këtë dokumentacion? Jo pra, nuk e dija. Dhe kështu që ta marr tani ndërmenës. Është më mjaftueshme. Ne nuk gopemi. Edhe 1 miliard, ne jemi prap. Po jabi i të ka shteti. Nuk është mjaftueshme. Se si dalim do nuk i përballojmë. Sa duhet të jetë? Po duhet të jetë më lart, edhe kjo të krerët të lopëve. Ne patëm më mirë edhe me një që lek i lene qumqit, se sa tani më jep 100.000 lekë për krerë lopën vit. Çfarë vlerë ka ajo? Për neve. Merret 100.000 lekë në ulan. Ka qenë mjaftueshëm ndihma e shtetit? Jo, asnjëherë mjaftueshëm, po ka qenë ndihmë për të ecur me paterica, kështu ndihmë
Ndërkohë thirrja për aplikime në skemën kombëtare të mbështetjes në bujqësi do të qëndrojë e hapur deri në 30 maj dhe synon të nxjisë zhvillimin e qëndrueshëm të bujqësisë, të risë prodhimin vendas dhe të përmirësojë konkurrueshmërinë e produkteve shqiptare në treg.